Janë me mira shqiptarë që presin me ankth se cilat do jetë përgjigjen e aplikimit të tyre për të fituar statusin azilant në një prej shteteve të Bashkimit Evropian. Ata kanë lënë në dëshpërim vendin e tyre në kërkim të jetës më të mirë, dhe fati i tyre varet nga një përgjigje që do jep të mundësinë të fillonin një jetë re ose do i detyronte të ktheheshin mbrapsht apo të zhdukeshin pa të drejtën nëpër Europë. Shumë janë familjar me fëmijë të vegjël dhe kjo i mban në shpresë autoritetet mund të tregojnë me zemërgjër. Të dhënat e zyrës europiane të mbështetjes azilit bën e ditur se deri në fund të muajit qershor kishte 11.595 raste mbetur pezull për aplikime për azil nga shqiptarët. 46% nga këtyre rasteve kanë më shumë se 6 muaj pezull, të tjerat më pak se 6 muaj, pasi raste mbetur pezull ranë rreth 7300 në janar të vitit kaluar. Ato filluan të rriteshin sërish në pjesën e parë të këtij viti. Si dhe rrugë gjallërimit, të cilit e emigracionit të dhënat jetë e ASO bën të ditur se në 6 muajt e parë të vitit kishte 10.439 kërkesa për azil për herë të parë nga shqiptarët në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Në raport me të njëjtën periudhë një viti më parë, kërkesat për azil janë rritur ndjeshëm me 29.3%, raste mbetur pezull janë më të lartë në rajon, edhe për faktin se aplikimet për azil janë dukshëm më të larta në raport me shtetet fqinje, mesatarisht 4 deri në 5 herë më shumë. Serbia ka rreth 1500 raste pezull, Maqedonia veriu 740, Bosnia 690, Kosova 1600, por pjesa më e madhe aty që presin ka shumë gjasa të marrin përgjigje negative. Shqipëria nuk është as në luftë as në konflikt civil, që do të jepte përbërësi qytetarëve të saj, përkundrazi cilësohet për vitesh si një vend i sigurt, për më tepër që është në proces negociatash për të anëtarësuar në Bashkimin Evropian. Megjithëse ky proces po shtyhet.